Radio Kosova. Fokus. Opinione, analizë dhe debat në RTK Radio. Fokus. Mirëdita, jemi me emisionin në Fokus, unë jam Mendu Hysa. Dëgjues të nderuar, dje gjatë një operacioni të kryer në Zveçan, është gjetur numër i konsiderueshëm i armëve. Pas këtij operacioni, erdhi edhe deklarata e Ministrit të Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla. Policia e Kosovës, së bashku me institucionet e inteligjencës, pas identifikimit ka zhvilluar bastisjen në një bazë të armatimit në Verion e Kosovës, konkretisht në Zveçan. Në një shtëpi e cila shërbente si bazë, është zbuluar një sasi e madhe armatimit, duke përfshirë armë automatike, fishek, granata dore dhe eksploziv. Në vendin e ngjarjes, përveç institucioneve të sigurisë, kanë qenë të pranishëm edhe përfaqësues të KFOR-it, ka bërë të ditur ministri Sveçla. Menjëherë pas këtij operacioni ka ardhur edhe një kërcënim me jetë ndaj ministrit nga profili me emrin Brigada e Veriut që së fundi është shpallur organizatë terroriste. Për gjendjen e sigurisë, sot ka folur edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Shefi i ekzekutivit akuzoi aleatët e Rusisë se përmes dezinformimit dhe sjelljeve të tjera dashakeqe në fushën kibernetike, po ndikojnë në procesin e normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. Kurti gjatë samitit Open Government Partnership në Tallinn të Estonisë tha se këto veprime në Kosovë janë duke u intensifikuar. Në Kosovë përpjekjet nga aleatët e Rusisë për të shtrembëruar të vërtetën, të kaluarën dhe të tashmen janë të dukshme dhe po intensifikohen. Gjatë kohës së ndjeshme, ku shteti ynë është i përkushtuar në procesin e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara për të normalizuar raportet me fqinjin tonë verior, Serbinë, por edhe për përfshirjen e plotë të minoriteteve në proceset demokratike të shtetit, pa ndikim nga jashtë, këto kërcënime kibernetike, sikurse dezinformimi, bullizimi kibernetik dhe forma tjera janë veç më përcaktuese, ka thënë kryeministri Kurti. Por cila është gjendja aktuale e sigurisë në veri të vendit? Kjo është tema e emisionit të sotëm. Të ftuar në studio kam profesorin universitar, zotin Fatmir Çollaku, ekspert i sigurisë. Zoti Çollaku, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë së gjeta. Zotë Çollaku, Veriu thuhet se ka një potencial të madhë për eskalim të situatës në çdo moment. Presidentja e vendit ditë më parë foli edhe për armatimin që Serbia në mënyrë të organizuar përmes strukturave policore dhe ushtarake e fut në veri. Me që Kosova kanë zjerë një udhëzim administrativ që të ka të bëjë me zgjedhjet e reja lokale. Ka një takim të paralajmëruar me 14 të këti muaj. Gjykimin tuaj, a janë këto dy zhvillime që mund të atrazojnë Verjun? Sepse është e qartë, është thonë disa herë nga ekspert të sigurisë, nga politikanë, se Serbisi konvenon një konflikt i ngrirë në veri, pra që të zhagitet sa më gjatë që të është e mundur zgjidhja e çështjes së Verjut. Jemi dëshmitar të një skenari në kontinuitet të Serbisë që zgjatë ndoshta me vjetë të tërë, posaçërisht në fazën kur Vučić është pikos, kur është presidenti Serbisë. Provokimet e një pasnjëshme dhe ky skenar ka pas disa faza, në cilat faza herë ka qenë me intensitet të shtuar presioni dhe ngritje tensioneve në veri, e herë me intensitet më të ultë në vazhdimëri nga zhvillime të tjera dhe presioni ndërkombëtar që zhbo Serbisë në këtë rast edhe Vučićit. Në pyetjen tuaj se ai konvenon Serbisë një konflikt i ngrirë, po, i konvenon, për faktin se Serbia pozicionimi i saj i përhershëm është kundër Kosovës dihet dhe kundër njohjeve të Kosovës, kundër afirmimit të Kosovës, kundër kyçjes së Kosovës në institucionet ndërkombëtare dhe me një fjali kundër zhvillimit dhe prosperitetit të Kosovës. Prandaj, në këtë frym Serbia në vazhdimsi ka bërë obstruksione të llojeve të ndryshme në bashkëpunim me çështjet kriminale dhe struktura tjera paralele, të cilat kanë qenë dorë zhatë dhe instrumente dhe mekanizma të Serbisë paraprakisht të skenuara, paraprakisht të planifikuara dhe të cilat janë financuar me fonde Serbisë natyrisht dhe të cilat prej rrugëve të ulës në përmbrojtjen territoriale që është në Serbi dhe brigadat ato mekanizma paralel, sistemi paralel do të thotë, edhe çështjet tashmë të njohura kriminale, rjeti kriminal i udhëhequr nga boset e krimit në pjesën veriore në bashkëpunim edhe me shqiptar, disa shqiptar nga pjesa jugore kështu me radhë, kanë qenë vatër që ka gjeneruar në vazhdimsi pasiguri dhe ka krijuar tensione, të cilat tensione kanë qenë sfidë serioze për sistemin e sigurisë
rinë Kosovës, me qënë ti, në përgjësi. Tani, së fundi kemi edhe një kërcnim që është bërë drejt për drejt ministrit të punëve të brendshme, Zotit Sveçla, nga brigada e Veriut. Në gjykimin tuaj si ekspert i sigurisë, duhet mos përfilur kjo, apo duhet marë si seriosisht dhe është kjo një hap tutje në luftën hibride që aktualisht po zhvillohet, e sidomos në brendi të Serbisë ku kemi një dominim të plot të informacionit dhe të prodhimit hibrid rus që vijen nga andej, sepse është një vetmi vend që e ka Sputnikun brenda një qendër propaganduese dhe pjesë e luftës hibride e dirigjuar drejt për drejt nga Kremlini dhe vet Putini. Lufta speciale që nga gjysma dytë e luftës dy botërore e këndej është manifestuar dhe modifikuar në forma dhe modalitetet të ndryshme, në vazhmëri nga zhvillimi edhe teknik teknologjik edhe zhvillimi përgjeshëm shoshror i regionit, i një shteti, i regionit apo edhe magjer. Në këtë ras bëhet fjalë për një super luftë speciale në kuptimin e modalitetit saj që në vetë përmban pra të arriturat më të mëdha shkencore, teknike dhe teknologjike, sidomos pjesën kibernetike, ku ajo shërbehet si platformë, si sfond, nga i cili sfond më pastaj atakohen sistemet e ndryshme, duhet ditë fakin se tërë jetë shoshërore është digitalizuar gati në kuptimin e segmentet traktuar jetë shoshërore, e në veçanti sistemi sigurisë, ai bankare kështu me radhë, prandaj lufta speciale zhvilluhet me një intensitet të shtuar në kuptimin e krijimit të një pasigurie të madhe, në perceptimin e pasigurisë nga qytetarëve dhe krijimin e një tensioni dhe një frike, në anën tjetër një sfidë shumë serioze për sistemin e sigurisë që i bie se një mobilizim i përhershëm dhe në çdo shtet, pavarësisht konsolidimit të sistemit sigurisë, pavarësisht dhe potencialit ti, pavarësisht strukturës ti, nëse në vazhdimësi ka tensionet të intensitet lartë, ai sistemi sigurisë në atë qytet, qoftë edhe ndër më të zhvilluarët, ka me u lodh, ka me u harxhu potenca e tij në kuptimin e rezistimit sfidave të tjera sigurisë. Prandaj këto janë synimet dhe qëllimet paraqitur në skenarin e Serbisë që përmes modaliteteve të ndryshme në këtë luftë hibride, të nivelit dhe formatit që është edhe e dim që është tani, natyrisht në prapaskenjën dhe mbështesit dhe suportimit të ndryshme nga Rusisë dhe qarshve tjera në krye gjithë një me Rusinë. Qëllimi final është pra destabilizimi Kosovës dhe krijimi tensionve ashtë të larta që qytetarët e Kosovës më unit pasigurt dhe vendet mike dhe investitorët e mund shumë potencial për Kosovën të largohen dhe të abstenojnë. A mund të ketë qëllim a mund të jetë qëllim në vete edhe pengimi i një marrëveshje eventuale, sepse një veri i qetë, një veri stabil, pa protestues që kryesisht vinë nga Serbia, do të ishte rast i mirë që në negociatat të avancoj tutje, është kjo ideja që edhe të pengohet në një farë mënyre edhe negociatat që do të pasojnë. Personat, qytetarët e Kosovës, edhe ne, edhe unë edhe ti, të tjere që kanë pas interesimi për cilën gjarët të mëdha të rëndësishme politike, edhe në atë i Shukslavi në fazën e fund shpërbërë Shukslavis në një kontinuitet në gjarësh, edhe në fillimin e realitetit të rritë pas lutën Kosovë, e kanë fjallë në përshme Sevin. Gjithë një kur kanë qenë në fokus temat mëdha, në gjarët mëdha, fazat ndryshme dialogut, përgatitje, fazë përgatitur për zgjidhjen e një kontesti, çështje të pagjetur apo çështje tjera, demarkacioni në rastin tjetër e kështu me radhë. Në këto ngjarje të mëdha, në vazhdimsi këto ngjarje të mëdha janë shoshruar me tensionime të mëdha, me tensionim situatës në kuptimin e trazimit situatës, në kuptimin e përkesimit gjendjes, me një fjali krijimi një tension dhe pasigurin një shkallë të lartë, ku qytetarët e ati regjion në këtë rasverjot dhe në përgjithsi rrugës Kosovës të ndihen të pasigurt, dhe ku individi është i pasigurt, atje bjen plan dytë, dhe orientimi politik, dhe orientimi tjetër, sociokulturor, sportive të tjerë, edhe investuës ekonomike kështu me radhë. Prandaj, Serbia në vazhdimsi e udhëheq një propagandë të formatit gjerë. Nëse në propagandë të formatit gjerë, para për kështjen të specifikuar objektivat, specifikat e aktiviteteve diverzive dhe subverzive nga ona shtetit serb në bashkëpunim me Rusinë dhe përmes mekanizmeve të identifikuar që i përmendëm më herët, që nga roja e URSS së këndej, duke i modifikuar mekanizmet, por në esencë është i njëjti qëllim. Prandaj, edhe në këtë rast, me që dihet se zgjedhjet e kaluara
pranverës nuk ishin rezultat, nuk ishin të implementueshme, kom tonë shumë herë mediat ndryshme në RTK dhe media tjera, se rezultati atyre zgjedhë është i pa implementueshme, i pa zbatueshme dhe logikisht duhet të mahon zgjedhë tjera, prandaj po del, por rezultat e vërtet kjo, dhe në zgjedhë që duhet mahon atë pjesë vende për të bërë një zgjedhë ma që ndryshme politike, tani pra jemi në fazën ku qeveria e Kosovës duhet në merë hapa pragmatik, hapa praktik, konkret, si kërkis imediate e bashkisë ndërkombëtare për të shtensionuar situatën atje, dhe këta hapa në kupton automatikisht modalitetin konkret të zgjedhjeve të reja në pjesën veriore. Pika është në këtë fazë, kur duhet të vendosur për zgjedhjet e reja në pjesën veriore të Kosovës, kemi pra një shtim të intensitetit të aktiviteteve të ndryshme propagandistike edhe subversive, ka një herë diverzive, kemi pas raste për shkak të përshi edhe shpërthimet edhe këndapimi i tre policëve më herët, unë këto i radhitin ato aktivitetet sofistikuara, subverzive edhe diverzive. Prandaj, në këtë relacion, pritet tensionim, po luft jo, në kam thonë, në shta ma shumë se një vjetë, në kontinuitet që nuk ka luft, kuptimin klasik, nuk ka luft, kuptimin agresionit teritorin e Kosovës, sepse të gjithë e dim se misionin ndërkombëtar për mes këforit, pra këfori si mision ndërkombëtar ushtarak, ka mandat të garantoj kufit e rrugës Kosovë dhe inteligent nëse jo luft dhe qëla ku incidente të armator shra mund të ketë apo jo? Preashton edhe ato? Sulmet e tipit apo modalitetit diverzandëve, diverzive dhe më thonë sulmet ose si më thonë aktivitetet operative policore ushtarake nga ona Serbisë në Kosovë mund të ketë që nuk kupton në një rast edhe përballje me ta në një rast unë kam para pa më herët kam para pa publikisht natyrisht kam thonë që incidente me pasuja fatale që kupton edhe humbje jetrash njerëzish mund të ketë sepse incidente të tilla është vështirë të parandaluhen por mësimje në format të gjerë me ushtri me që kërkohet ajo që se du ma herët si kërkohet edhe është tash një propagand është përfashur jo vetëm kufit e shtetit sërë për përtej për ardhin e shtrisë sërë në Kosovë dhe thot një mësymja t'il nuk do të ndohë nuk mund të ndohë fare kurse aksione, aktivitete politore, ushtarake të gjendërmërisë edhe mund të ketë karakterit lokal karakterit ndërkufitar formatit ndërkufitar por që edhe ato jenë të damshme si në jetët e atyre viktimet të mundshme, për dhe kuptime për hapis të pasigurisë, sepse bërë tjallë për aktivitetet cilat mund të prodhojnë tensionim dhe mund të kenë epilog edhe humbje jetrash njerëzish, por për përstatisë njerë nivel të incidenteve. Sot kryeministri thash në hyrje, po e përstatisë prapë, sot kryeministri në talent të Estonis, ku pëmbat një konferenca tje ndërkombëtare, një summit, ka deklaruar se aleatët e Rusisë kanë tendenca të kryen sulme kibernetike në vendin tonë. Sa reale janë këto kërcnime që ka përmend kryeministri sot? Po, fatkesisht sulmet kibernetike, ose fenomeni hakerizmit, të organizuar, subverziv është shumë i mundshëm edhe pjesë sistemi sigurisë në Republikën Kosovës, pjesë sistemi sigurisë, se mos ato pjesë kanë mandat mbrojtje nga sulmet kibernetike, janë të vedishme, janë edhe kanë kuptuar shumë seriozisht. Cili është potenciali i në real për të mbrojtur nga këto sulme, sepse besoj ju si ekspert i sigurisë e njihni edhe këtë fushë? Sa do shënë perceptimin e përgjithshëm popullor ose qytetar në Republikën e Kosovës, na duket pak sa shumë e sofistikuar dhe ne nuk kemi zotë të rrim karshi servis në këtë segment, s'pa ku perceptimi është në bisedet të ndryshme me qytetar dhe me përshamë dhe me gazetar mund ka rastisi me persona tjerë. Unë mendoj dhe deklaroj me përgjithsi profesionale se edhe në policinë e Kosovës, edhe në AKI, edhe në FSK, edhe në institucionet tjera, të rubrijës Kosovës, qofë një ekzekutivë dhe tjetër, në përmënoj në institutë të tjera, këj segmenti i mbrojtjes së të dhënave dhe segmenti i mbrojtjes nga sulmet kibernetike është konsoliduar kohën e funit, dy vjetë e funit, edhe ne kemi ekspert të mirë fillë të kësaj fushë, të cilët janë duke punuar, janë duke kryer punë të mirë, në anë tjetër, gjithë një nuk duhet harohet se faktis se ne kemi bashkëpunim të mirë
në fushën sigurisë, që në kupton edhe sigurinë kibernetike, me shtetet mike, me agjensionet inteligjente të shteteve mike, të cilat operojnë në rubrinë e Kosovës dhe suportojnë institucionet tona të fushës së inteligjencës. Që nuk do të thotë kjo vetëm AKI-ja, si agjension kombëtar, po dhe komponenta inteligjencës policisë, dhe komponenta inteligjencës së FSK-s, dhe komponenta inteligjencës së doganës, për bëhet fjalë për tërë sistemin inteligjent i cili natyrisht udhëhiqet në kuptimin kombëtar nga AKI-ja si agjension kombëtar inteligjencës. Përpjekjet nga aleatët e Rusisë për të shtrembruar të vërtetën, të kaluarën dhe të tashmen janë të dukshme dhe po intensifikohen. Si përkthehet në një gjuhë më të thjeshtë kjo? Në literaturën e avancuar të luftës psikologjike, edhe si pjesë e luftës speciale, thuhet se indoktrinimi kolektiv ose shpërlarja e trurit në një përqindje të madhe të një mase të caktuar njerëzish arrihet më lehtë me plasimin e dysëm informatave apo informatave gjysmake të pakompletuara, të cilat i bie se janë të shtrembruara qëllimisht. Prandaj në këtë fazë dhe në këtë kohë veprohet me gjysmë informata më shumë se me informata krejtë të rreshme. Shumë herë për cilë edhe mediat edhe interpretuesit e ndryshme dhe në për debatet shumë të publike televizive dhe tjera operojnë me nocionin lajmet e rreme. Lajmet e rreme nuk janë rrezik. Janë rrezik lajmet gjysmë të vërteta, gjithsesi informatat gjysmë të vërteta, të cilat qëllimisht tembrohen dhe plasohen si të vërteta. Dhe aty është problem, nuk mund të demaskohen dhe demantohen më njëherë, sepse bëhet fjalë për një përqindje të së vërtetës, e cila më pastaj e cila shtrembrohet sigurisht qëllimisht me tendencë, qëllimisht paraprakisht dihet se nëse ka më ushtrembru, në cilën masë më ushtrembru, në cilin sistem, në cilën formë, në cilën modalitet. Në këtë rast, këto sulme kibernetike dhe kjo luft speciale, luft hibride që përzhvillon, kënë ka në target? Ka sërbët e verit më shumë, të cilët definitivisht nuk është se nuk janë ngopur me banda kriminale që vinë, dhe është dëshmuar disa herë se problemet kanë lindur atëherë kur nga brendia e Serbisë kanë arë grupet e saktuara, dhe disa herë është thënë se është folur në fakt për struktura të organizuara mirë dhe të dirigjuara nga vetë presidenti i Serbisë. A nëse është kështu, nëse popullata nuk është e tillë që dhe u dëshmua se nuk ishte popullata qytetarët ordinera ata që goditnin pjestarët e këforit dhe të policisë. Atëherë, kjo luftë speciale, a ka targete dhe atë pjesë të popullatës? Në për gjithë këto faza, në këtë 15 vjeçën e fundit kryesisht, qytetarët serb lojal, qytetarët e Serbisë autokton pjesën veriore, në numër në një përqindje shumë të madhe nuk janë pjesë as e bandave kriminale, as e sistemeve paralele. Ata janë me vedi edhe qëndrim dhe qëndrim qytetarë lojal të Republikës së Kosovës të pjesës veriore. Në bisedat e ndryshme dhe kontaktet e shumta që kam pas me pjesëtarë edhe të policisë nga përgjësia nacionale serbe dhe pjesëtarët e FSK-s, ata që janë, personalisht kom pas kontakte me disa nga ta natyrisht, kam vizitu pjesën veriore, disa rastin shëgjurme nga policia Kosovës, me miqë dhe me kolegë, me shokë, qytetarët serb të përgjësisë dhe herë, qytetarët serb të autokton të veriut, për përse zë njerë, për ndëgjusit, në pjesën matë madhë me përqindje, të shumë mund të mosim sakat, të 5%, 9%, 7%, 5%, për përqindje matë madhë të mundshme, janë pro qëndrimit jetës dhe pjesëmarrjes në institucionet e Kosovës me vendbanim të përhershëm Republikën e Kosovës pjesën veriore. Kurse bandat kriminale të organizuara, strukturat e ndryshme të organizuara që vijnë nga Serbia, bëjnë presion dhe kërcënim permanent tek këta persona, tek këta qytetarë lojal të Republikës së Kosovës. Këtë po e dëshmon gjithnjë më shumë edhe tërheqja graduale e disa individëve nga policia e Kosovës e kontingjentit të ri, më të ri, gjeratës më të re, në numër sa ishte ku marrën numrin 39 këtë pas sa ishte pavarësisht, pra dhe fillimi gradual i tërheqjes tyre duke mos arritur të rezistojnë presionit dhe kresimeve që bëhen pikrisht nga këto banda kriminale, gjithnjë janë të gjitha në atë skenarin e vëllëhecur nga kreu shtetit, nga Vučićit dhe kabinetit ti. Prandaj, qytetarët serb janë më shumë viktima në atë pjesë vendi, se sa pjesëmarrës në këto aktivitete kundër Republikës së Kosovës. Por, fatkesisht,
Kjo është dëshmume dhe gjatë historisë së re, që nga lufta e dytë këndej, garniturat të ndryshme të apartheidit, garniturat të ndryshme të diktaturëve të ndryshme dhe ngjyrave të ndryshme, kur e morën pushtetin ose do mbrojnë pushtetin, ato sakrifikojnë njerëzit e vet për qëllimet e veta. Kto po thamë edhe herë për referohemi historisë jo të largë që nga gjysma e dytë të shekullit 20 të këndej në për krejt ngjarjet të mundshme në botë kemi referenca të mjaftueshme që diktaturat dhe strukturat homogjene që udhëheqin me shtete, udhëheqin me regjionin kuptimin politik ose politike, sakrifikojnë edhe bashkëtorët e vet, sakrifikojnë edhe mbesa dhe grupe ndryshme etnike për qëllimet e veta. Prandaj në ngjashme po ndodhen në veriun e Kosovës, ku Republika e Serbisë nuk e ka problem me sakrifikuar qytetarët e vet. Pse mos më shërbi edhe më tutje me rastin Panda si një rast emblematik dhe raste tjera që nuk janë të pakta ku sakrifikohen qytetarët e tyre për interesa dhe qëllime politike të cilat janë kryekput kundër interesave afatgjate të Republikës dhe të cilat janë instrumente edhe qëllime të tyre. A mund shkoj deri aty që të bëhet një skenari tillë çfarë ka pasur? Se kam parashtuar asnjëherë. Si e përmendët ju pandër? Unë se kam parashtuar asnjëherë, as sot nuk e parashtoj, por gjithnjë mos harrojmë se duhet të jem shumë i përgjegjshëm që nivel të formatit të incidentit do thotë për shembull për shumë herë gjatë fazave ndryshme historisë kanë ndodhur shkëmbime zjarri kanë zgjat në New York kanë ndodhur 2 orë në vrah 2 vjet në vrah 5 vjet në vrah 10 vjet në vrah 50 vjet të cilat mund të jenë të rastit mund të jenë të targetuar më herët një pjesë e tyre por në këto skenar është pa mundur me qenë 100% skenari dhe formati i paracaktuar sepse mund ndryshoj situatën. Parimisht dhe esencialisht jam pro paqes, zgjidhjes pasore, të çdo çoft, të çdo çoft konflikti, çfarë do të çoft konflikti. Në parim në përgjigje të madhe llogarisë dhe besoj që do zgjidhet një herë për gjithmonë, natyrisht do zgjidhet pa kelag, nuk është më njëherëshme e këtij konflikti të ngrihet dhe këtij konteste edhe historik mes Serbisë dhe Kosovës. Kosova ka pas kontest me Serbinë asnjëherë, Kosova gjithnjë vend në vetë në territorin e vet ka qenë, po mësimet të ndryshme ngjyrave të ndryshme nga ana e Serbisë që kanë qenë të herpasershme në kontinuitet gjatë tërë historisë, këtu do të vijë funi sigurisht me zgjidhje politike afatgjate sepse zgjidhja ushtarake nuk mund të ketë. Kjo është dëshmuar edhe në regjionin e ndryshme të botës. Zgjidhjet ushtarake janë të paqëndrueshme, nuk janë zgjidhje realisht, ato vetë janë perceptimi i zgjidhjes, por nuk janë zgjidhje, gjithmonë janë politike, me dialog, me marrëveshje pasore, me garancione ndryshme ndërkombëtare, me garancione ndryshme regjionale, varësisht nga përcjellje çështje dhe format të çështjes bëhet fjalë. Zliqolaku, përmendet ju pak më parë presionin që ushtron Beogradi mbi pjestarët e policisë të nacionalitetit sërb, tash kontingenti fundit, dhe ata u detyruan që të... Disa nga ta, po jo të tërë. Disa nga ta u detyruan që të largohen. Cili ishte reagimi i ndërkombëtarëve dhe a ishte i mjaftueshëm? Ka njerë kriot për shtypje se pati një reagim, për reagim i but. Me që presioni ishte i hapur nga Serbia. Kriot nga njerë për shtypje se në një farë mënyre po përdorem standardet dyfishta karshi Beogradit dhe Prishtinës. Dhe se Beogradin këtë rast është më i privilegjuar. Kështu të paktën në opinion kriot një perceptim. Po, kjo është e vërtet, nuk do në analizë të thukët për ta kuptuar se është e tillë. Unë e kom përcjell situatën e kom analizu pak ma me seriozitet kuptimin e fokusimit apo kuantumit kohor, ndarja kanë kuantumit kohor dhe ngjarje që zhvillu gjatë tij kuantumi që bëhet fjalë për një periudhë diku 13 muaj, për afërsisht nga gushti i vitit kaluar tash jemi fillim shtatorit, bëhet fjalë për aplikim të standard dyfishta dhe bëhet fjalë për një fushatë kisha me të quajtë edhe fushatë ndërkombëtare, veçanërisht evropiane, në qortim të kosovarëve, në qortim të Republikës së Kosovës dhe institucioneve së saj, kinse për obstruksionizëm dhe jo
partneritet në kuptimin e dialogut dhe zgjidhjes pasore të apo më thonë më konkretisht zbatimit të marrëveshjeve. Kjo është e pa drejtë, kjo është e pa pranueshme. Kurse rasti tash i këtyre serve që filluan me lon me tërheq nga policia e Kosovës, është një mesazh i mirë në një fazë shumë të rëndësishme kohore për të përcjellë të ndërkombëtarët se Serbia është ai generatori i destruksionit formateve të ndryshme, identiteteve të ndryshme jo Kosova. Kjo për neve është mirë në kuptimin politik, se nuk mirë në kuptimin e institucioneve, në kuptimin operativ, në kuptimin edhe strategik, për në kuptimin politik, zisë si ka një lesim, sepse një mënyrë apo tjetër u bëhet me dijen të kombëtarëve se fajtori është andej, jo këndej. Kishte reagime deklarative të ambasadorëve të ndryshëm, i kompërcjellë të reagime mirë që kanë reagu, po unë pres modalitet tjetër të reagimit në kuptimin tash pse jo edhe sanksioneve të Serbisë ose më thon veprimeve praktike në kuptimin edhe institucional edhe kuptimin çortus dhe ndëshkus, jo vetëm çortus deklarativ, po ndëshkus, sepse aty është problemi. Rubrika e Kosovës ka derën hapur për kretë kumën profesorës e komuniteteve në kretësisht mënyrë barabartë bilet të privilegjuar në disa raste për të integruar dhe integruar dhe në sistemin institucional të Kosovës dhe integruar dhe inkorporuar apo mërë pjesë në gjitha këto institucione dhe aktivitetet e tyre institucioneve në dobitë e miqenës qytetarëve, harmoni me ligjet dhe kushtetin e Republikës Kosovës. Por, Serbia pra pengon qytetarët lojal, qytetarët rezident të Republikës Kosovës të përkasisë etnike serbe, pengon duke i kërcënuar që të heqin dorë dhe të tërhiqen total nga jeta publike dhe jeta institucionale që është jo në harmoni me parimet bazë edhe të Unionit Evropian, parimet bazë demokracisë më fillt dhe parimet bazë të një sosë reformës të kartës së Kombeve të Bashkuara, si dokumenti universal i drejtëve të njerëzit. Zotë Gjilago, si shpjegohet fakti që perëndimi ka një sjellje të but, të pak të në kjo është vlerësimi hynë këtu në Prishtinë përgjithsisht edhe ju e thati opinionit përgjithsisht kosovar, si është e mundur tjetë ka që but, ka shini i Sputniku, i cili është i instaluar në Beograd, është i vetëmi vend ku operën Sputniku pa asë një problem. Djetë Sputniku është një makineri propaganduese e dirigjuar drejt për drejt nga Kremlini zyrtar. Pas të kje një qender që ashtu quajtur humanitare që është dëshmuar se vetëm humanitare nuk është. Pastaj ke gjatë gjithë vijës kufitare baza ushtarake sërbe, të cilat natyrisht edhe si pas sondazheve të fundit, Sërbia dikun gogja lartë me përqindje është prorusis, qoftë populata, qoftë për establishment më të flasëm se e ka një qeveri Serbia më pro-putiniane në Evropë dhe ndoshta më gjerë. Pse tolerohet gjithë kjo? Pse kjo reagim ka qibut i qendrave vendimarë se qovë Brukseli, qovë Washingtonit? U mene që nuk për zbëlejë në tani këtë, sepse besë që ka shumë njerëz që mendojnë si unë tani, disa mund t'i thonë, këto politikistat nuk i thonë, por shumë e thjesht përgjigjja në këtë pyetje është, jashtë zakonisht e thjesht. Përgjigjja e thjesht, para se ta them, mënyrë indirekte, po i kthejem ngjarjes para sa muaj po bëhen tash, 12, tani edhe këtu një 6, dikun 18 muaj, do të thonë fillimi i luftës Ukrainë. Dhe epilogu i paralogaritur paralogaritur jo real, dhe që ishte se do të falimentoj përkatësisht dështoj Ukrajin dhe do të pushtohen në një kohë shumë shkurt nga Rusia. Zhvillimi i ngjarjeve në Ukrajin, krejtësisht ndryshe nga skenarët e mundshëm për një luftë të shkurtë dhe një pushtim të shpejtë të Ukrajinës, dhe zgjimi i Evropës së veçanërisht Gjermanisë, zgjimi u kishte me gojën plot zgjim sepse kishte qenë fjetur Gjermania, rikooperimi i këtyre shteteve dhe riaktivizimi i potencialit dhe konsolidimi i radhave nga ana e NATO-s në krye me një frymë krejt të re të Shteteve Bashkuara të Amerikës për të ndalë Rusinë të mos xherohet për te Ukrainës, të mos e pushtojë Ukrainën fillimisht dhe të ndalet aty, sepse kishte skenar për kthim të shteteve ish sovjetike sërish, ishte një megalomani e madhe neo bolshevike. Prandaj
stalinjane, ne stalinjane më shumë. Prandaj inkluzivisht sepse ky profili Putinit i gjason Stalinit, vishin moderuar, një Stalin moderuar i kohës tani. Prandaj Shtetet Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe veçanti, edhe shtetet tjera të Europës, u riradhitë në aleancën për sa bien për 70 vjet gati NATO-s, por me rikooperim, me rikonsolidim, me rifreskim dhe rifinancim të radhëve. Tani të gjithë të dimë besoj që janë mbi 40.000 trupa efektiv dhe në gatishmëri nga NATO-s të stacionuara në pjesën lindore të Evropës, përkatësisht në pjesën kufitare me Rusinë, Bielorusinë, konkretisht në vijën kufitare mes Polonisë dhe Bielorusisë, janë një rikoncentrim i forceve të rikonsoliduara në kuptimin edhe shtara, kuptimin edhe operative dhe teknikë shumë rrallë, sepse bëhet fjalë tani për një vedisim kolektiv, jo vetëm të NATO-s, po Evropës bashkë me SBA-n, se Rusia duhet të mundet, Rusia duhet të stopohet. Stopimi i Rusisë në kupton pra një front. Asnjë luftë nuk është fituar në dy e më shumë fronte. Hitler e hupi luftën e dy botënore pikërisht kur ia mësyi Moskës, sepse krijoi një front tri nga ai fronti që kishte hapur më herët. Por Rusia këtë qëllim ka që ta bartë për pikërisht, po ju thatë pse tash po i përgjigjen direkt në pyetje tani. Pikërisht SBA-ja, Britania e Madhe, në veçanti dhe alat e tjera evropian. France, Gjermanisi, dy shtetet më datë Evropës, në asnjë mënyrë nuk dëshirojnë dhe mirë bënë që nuk dëshirojnë të ketë një front i ri. Front i ri është dezintegrim i fuqisë vërtet të NATO-s dhe aleatëve në përgjithësi. Prandaj përkthjellja në kontinuitet, koncesionet që bëhen Serbisë në kontinuitet janë pjesë e strategjisë se e precizë graduale sistematike nxjerrjes, mënyrë nxjerrjes nga orbita ruse. Sigurisht. A do të arrin ajo? Kjo është çështja. Mund të them jo që do të arrin, por do të parandalojnë konfliktin në një fazë ku s'u konvenon konflikti shtesë, domethënë fronti i dytë nuk i konvenon domethënë aleantës veroatlantike në krye me SBA-n, as Britanisë së Madhe, Britania e Madhe nuk është në Union, por është në NATO, prandaj si një aleat historik i kësoj pjesë të vendit dhe i aleat historik i demokracisë dhe i lirisë, Britania e Madhe, të gjithë të dimë që ishte shumë e zëshme në ndërgimin e armëve, edhe në Kombet të Bashkuara, në çdo segment dhe front, Britania e Madhe ka qenë në shtanë një fazë dhe për Amerikës në solidaritet me Ukrainën për të mundur Rusinë. Mundja, ku thash dyherë, nuk nënkupton ramin për tokë, nuk nënkupton mundjen në kuptimin klasik. Po mundja në kuptimin stopimit të apetiteve saj dhe zgjidhja me pastaj e çështje zgjidhje e qëndrueshme në një kompromis politik. Pikrish këtë desh atje, qëri do tjetë epilogu, sëpse të mposhtësh si statio për tokë, një Rusi është e pa mundur me 1000 koka bërthamore. As luft nuklear nuk do të ketë, as konflikt, incident nuklear nuk do të ketë, se gjithë e dim pasuajt e konfliktin, edhe incidentet nuklear, i referohemi Çernobilit për të gjashtë e këndej, pasuajt që ka pas në vazhdimësi në pjesën në Evropën qendrore dhe derin të nën Kosovë, nëse i kujtohet në kohën e Çernobilit. Çernobili është një pikë krahasuar me potencialin që ka. Sigurisht, mirë po, pikërisht të bazu në këto referenca, edhe pasurët e luftës dytë në Hiroshima Nagasaki, 86-a Çernobili, mase në termocentralet në Japoni, dhe më tonë avaria që ndodhe dhe atje, rrjedhja radioaktive edhe më tutje që është problem, të është që kam me bo me materin radioaktive në Japoninë, besoj që të shpiteme në tempo dalin, po lidhet prap në kontinuitetin logik, se është problem dhe Japonia ka morë vendim, po parlament së është vendu qërije, po mëndaj, po e në parlament së është miratu se ku me i është për ty, po azhësu mjërë të kontroluar materin radioaktive të zla ka përfshin një stasit madhe të ujrave në Japoni. Po e këthejme se është servizë dhe pyjtjesuaj. Faktë që me kalu në e përsi dhe me detyru, me, në partnerësin, me detyru rësin, me ullë në tavlinë në bisedimve dhe me ofru opcione kompromisit në zgjidhjen pasore, sepse më vonë Amerikën dhe Evropën, NATO-n e pret konflikti me Kinën, më vonë çështja e Tajvanit, e pret agresia dhe msymja jo civilizuese dhe avanturere e Koreas Veriore. Dhe më provokime që mund të llogariten, mund të paralogariten, janë paralogarit ato provokimet për provokime serioze, provokime nështë ashtetsuse dhe për globin nga ona e Koreas Veriore.
Tani është shumë krisnuse dhe nikosisht shumë shqesuse alianca meskinës Koreas Veriore dhe Rusisë. Strevitjet që po i planifikojnë me i bo dhe bashkëpunimi është tarak që janë duke fillu me realizu. Profesor, kjo gjithë shka pëndodhë, qoftë në Ukrajinë, Rusi-Ukrajinë, edhe këtu në Balkan, një farë mënyre mund edhe të interpretohet edhe si një ripozicionim global për shekullin 21. Me që bota nuk është e njëjtë pas agresionit rusë në Ukrajinë. Në kuptimin e shtetit tonë, ne, politika jonë e jashtme, qasja jonë, karshi këti momenti geopolitik dhe strategjik, a është e dukura? Në përgjithësi është komentu me tone kritike të ashpra, politika jashtme Republikës së Kosovës, në përgjithësi politika e qeverisë së Kosovës, së qeverisë që është tani, kjo qeverisë është jone, Republikës së Kosovës. Unë kam një qasje neutrale partijake dhe në shumë deklarimet mija publike me krenari i flasë për qeverinë e Kosovës, për ministrinë e Kosovës, ministritë të ndryshme. Në një debat televiziv, s'po ja tha merë me një pjestar, që së më nësi një analist, thote qeveria jote, ministri jote, po, është qeveria jeme, së jemë qëta rezidentë Republikës Kosovës, është kryeministri jemë. Po a meriton kritik në qofë se kjo politik nuk ka prodhur rezultate nga kondi perspektive dhe integrimit të Kosovës në organizatë ndryshme ndërkombëtare, në atë përfasimin ndërkombëtar, me fjalë tjera, me fitu simpatinë ndërkombëtarëve dhe përkrahje në një mend tyre. Nëse s'ka arriti bëj to dy çështje të realizoj. Të gjithë dimë se kemi ngjesje në njohje, kemi tendenca nga ana e Serbisë për me realizu mekanizmin e çnjohjes që është në drejtën e kombëtarit jo shumë i njohur si kategori edhe që ka... është pjesë e marrëveshjes dorën zemër Serbia me dy kombe shkel. Serbia nuk ka dhe prapë kthema se pikë se më duket më josh se me diskutu pse përgjithë Serbia, po përgjithë me qëllim Për Serbia tolerohet edhe në shkelin e marrëveshjes, mes me bë propagandë kundër Kosovës, kuptimin e integrimeve në organizatën ndërkombëtare. Mes me bë propagandë kundër njohjes dhe shteteve që kanë njohur përmes me bë eventualisht një çnjohje. Unë nuk di zyrtarisht që kanë ndodhur një akt i tërheqjes së njohjes nga ato vende që më herët e kanë njohur. Unë nuk di. Nëse kanë ndodhur, unë nuk e di. Kurse propaganda serbe thotë se disa dhjetëra shtete janë gatshëm, disa kanë çnjohur, e kanë kryer akt në çnjohjes Kosovës. Domethënë, bëhet një luftë pa parë diplomatike e Kosovën këtë rast ka ngecje. Kosova kishë mujtë me bo me zhvillu një politik të jashme, jo agresive, po të menqër në bashkëpunim të ngusht me aljatët, me miqtanë ndërkombëtarë. Në planin ndërkombëtar, politikën ndërkombëtar Kosovës, në mëndonë politikën e jashme, nuk e shoh që është zhvillu dhe realizu si duhet. Ka qalime dhe ka vretje, bukur shumë këtë pjesë, prandaj si qytetar Kosovës fillimisht, pastaj si profesionist i fushës sigurisht më shumë, i boj apel qeverisë Kosovës, dikasterit punëve të jashme, që të kthehen pak, të konsolidohen pak, sepse ka shumë gafe dhe shumë ngecje në planin diplomatik. Takoj për shembull ata shi punësuar tani, s'është më nësi jam në ti, dhe i tham, ki kry misionin, ta pobre, po kanë ngecë ta këta, nuk di as kur kthehem, as kur, as sa do të ri. E takoj një diplomat rangu dytë në ambasadën e Kosovës në Sheba. Një të përgjegje. E takoj një diplomat tjetër rangut parë, një diplomatit parë në ambasadë tjetër në Evropë, se nëse i thanë që në ambasadë dhjetë të tjerë, s'po du. Për korekci. Po, me qitë kokë, me shkak du kokë dhemje, qytetarëve të tanë, kolegëve të tanë, miqëve të tanë, por kjo është një pasyrë reale, i lutëm, reale, nuk është me medjeve, nuk është të thashtë të themeve, por real, personi konkret, në tyrën kove që ka, dhe ka ankesa asiqara, ankesa të kjartë, të pranuara, që nuk është një politik e jashme Republikës Kosovës, pra Ministrisë së Punëve të Jashme, në nivelin e duhet kashi, vis-a-vis propagandës dhe agresionit diplomatik që bën Serbia me aletet e vetë. Profesor Çolaku, po i kthejmë edhe njëherë, kjo edhe është edhe pyetja e fundit. Si pas gjitha gjasave, do të kemi zgjedhje në veri, nuk kemi të sigur dhe nuk ka garanca, a do të participojnë edhe kësa here sërbet, sepse, si që tham, dhe ju that që presioni Beogradit në një moment caktu mund tjetë i papërballueshëm për qytetarët e cilët janë në një mënyrë dëshirojnë të jetojnë në Republikën e Kosovës. Qëfar mund të parashijet apo
ka mund shkojnë gjërat në aspektin e sigurisë, a mund ketë të përsëritën trazirat nëse natyrisht nëse ky është interesi Serbisë, ka të ngjarë që veriu të destabilizohet me gjithë se si pas gjitha gjasove do të merë një epilog çështja e kryetarëve të komunave nëse do të ketë zgjedhje dhe nëse është e mira edhe participimi apo nëse bashkësia ndërkombëtare punon në atë mënyrë që të siguroj apo të garantohet qeveria e Kosovës se serbët lokal do të votojnë pa presion dhe do të participojnë në atë zgjedhje. Çfarë mund ndërmerë Serbia sepse edhe ju tha që i konvenon një konflikt i ngrirë. Që nga muaj prill e deri sot në vazhdimësi e kam thënë publikisht se zgjedhje duhet të ketë, pra do të ketë në pjesë veriore. Mekanizmi i lirimit nga detyra të këtyre katër kryetarëve në komunat veriore, mekanizmi i lirimit, do të thonë me dorëheqja, me peticion ato, çështje për mua tash procedurale teknike më shumë. Nuk po mirë me ato, si do të ndodha. Jo, kjo që kanë propozuar qeveria e Kosovës nuk është më e mira, duhur, më mirë do të ishte më lehtë, më pragmatike dorëheqja e tyre dhe organizimi i zgjedhje, po qeveria e Kosovës ka me organizu, do të organizoj zgjedhjet në pjesën veriore, paralel me aspektin procedural të organizimit zgjedhjeve në pjesën veriore, paralel, do të zhvillohet tani, në ditët në vijim, sepse veç jemi data 6, apo sot e shtatorit, ishte vera, pushimet verore, është më rrath, ofenziva diplomatike nga ona, ofenziva diplomatike, përfaqësuesve të Unionit Evropian dhe Amerikës, misionarëve diplomatik, kontaktet më të shpeshta dhe më në dinamizim i kësaj avanture, kësaj diplomatie fluturuese, që e kishte dikur moting me Holbrookun si model, dhe Serbia do të pranoj, do të ketë koncesionin dhe Serbis në aspektin ekonomik dhe investir, dhe Serbia do të pranoj që popullata serbe në atë pjesë vendit të merë pjesë në zgjedhje, dhe në zgjedhje që do të pasojnë dikur, mund të jenë me la fatë këm gabu disa herë, së duhet të spekuloj, po pritet ka vitë po. Djetore, po mund do nështë edhe për të djetori, po konsiderojmë që duhet në një fatë paksa optimal. Kjo paksa optimal, më dhënë që pashe dhe kushtetu të sa ditë me zhjallë, kur me shpallë zgjedhjet presidenti, akshumera dhe akshumera. Pra ndaj, unë pres në zgjedhjet që do të pasojnë, si do mos dëshmëri, nevoj imediate, me dalë nga këtë ngërçë politik në pjesën veriore, do të organizuan zgjedhjet, thashën një bërësien të komtarën përmes diplomatisë fluturuse dhe dinamizmi diplomatik, do të abinë Serbin duke joshur, sa josh në çfarë segmente, këtë moment nuk mund të themi, dhe Serbia do të inkurajoj, së përdam do të lutë ose rëdhëraj, po inkurajoj, që të arë Serb të dalë një zgjedhjet, dhe logikisht në basë parimit majorantës për strukturës etnike atje, do të zgjidhin kryetarët, dhe kësisoj do të relaksohen pak relacionet dhe raportet, dhe unë nuk e prajashtoj, po pak besoj që mund të ketë trazira, lejoj si mundësi simbolike në përqindje, më shumë do të ketë një zgjidhje kësaj natyreje, përmes edhe herë përse shkurt organizimi zgjedhjeve atje, plësimi vakumit institucional, inkurajimi i qytetarëve se me doan zgjedhje, dhe logikisht rrjedhimisht pason edhe një farë mënyre tërheqja, jo tërheqja, po tërheqja nga tërheqja. Qytetarët serb që janë institucione këto, që atë pak që janë, me dalin zgjedhje, krijon një klim pak më relaksuese, dhe ata do të mbesin në pozitat që i kanë, në kuptimin të qenit pjesëtarë e Policisë Kosovës dhe kështu me radhë. Ky është skenari, gjithsesi kjo është prognoza ime, analiza ime, që do të ndodhë. Kosova është vendi eksperimenteve, nuk përjashtohet mundësia për çdo gjë, edhe kundër të asaj të ndodhë, por nëse masim në përqindje, po procesin herë, një probabiliteti më i lartë është që të ndodhë ky skenar që ju thani. Sepse bashkia ndërkombëtare do zhvilloj aktivitet diplomatik bindë, sepse nuk do të lejohet për asnjë shkrim një front i ri i luftës, thjesht. Nëse nuk ndodh kjo që thashun, atë logjikisht do ndodhë ajo tjetër. Ajo tjetër është e padëshirshme që 18 muaj gati dhe me çdo kusht pretendohet mos ndodh, vetëm pse të ndodh pas këtij aktiviteti duros në kuptimin e lajkave, përgdhëlljes, standarde dyfishme në raport me Serbinë kështu me radhë. Profesor Çelaku, faleminderit që ndat kohën tuaj për të qenë këtu musafir në studion e Radio Kosovës për të biseduar për gjendjen aktuale të sigurisë në veri të vendit.
Faleminderit juve për ftesën dhe i përshëndes dëgjuesit e Radio Kosovës, duke dëshuruar shëndet, mirëqenie dhe siguri të qëndrueshme për ta dhe për gjithë neve. Gjithë nderuar, është kjo e tëra për emisionin e sotëm. Faleminderit për vëmendje, mirëmbëjtje.